Tronditet sërish Shqipria, lëkundje të tjera tërmeti të gjitha me epiqëndër në Korçë, janë gjasht lëkundje të regjistruara nga Instituti i Gjoshkencave Ujt dhe Mjedisit, nga mëngjesi i sëmërkurës dhe i mëngjesin e sotëm. Bëhet fjalë për lëkundje me magnitud të vogël më e fundit e shkallës 2.3, ndërko epiqëndra lëvis nga fshati Nikolic në fshatrat e tjerë të korçës. Kujtojmë se zona e korqës ishte më e prekura nga tërmeti i një qeshorit, por edhe tërmetet e para pak ditve ku u dëmtuan me qindra banesa.